Qyteti më i shtrenjtë në botë për të huaj. Qyteti më i shtrenjtë për të huaj tërheq vëmendjen për shkak të kostos së lartë të jetesës. Ky fakt e bën atë një temë të rëndësishme për të kuptuar dhe analizuar. Ky qytet është zgjedhur për shkak të ndikimit të tij global dhe faktit që shumë të huaj zgjedhin të jetojnë dhe punojnë aty. Kostoja e jetesës është një faktor kyç. Faktorët që ndikojnë në koston e lartë të jetesës përfshin qirat e larta, çmimet e ushqimeve dhe shërbimeve, si dhe taksat lokale. Ekonomia e fuqishme kontribuon gjithashtu në këtë trend. Historia dhe zhvillimi ekonomik i qytetit kanë ndikuar në rritjen e kërkesës për banesa dhe shërbime. Investimet e mëdha dhe urbanizimi i shpejt kanë luajtur rol të rëndësishëm në këtë proces. Çmimet e apartamenteve dhe shtëpive janë rritur ndjeshëm gjatë viteve të fundit. Kërkesa e madhe dhe oferta e kufizuar kanë krijuar një treg të nxehtë për pronat e pasurive të paluajtshme. Transporti publik në qytetin më të shtrenjtë për të huajt është i shtrenjtë, me bileta mujore që arrin çmime të larta. Shërbimet private janë gjithashtu të kushtueshme, veçanërisht për taksi. Çmimet e ushqimeve dhe restoranteve janë të larta, duke përfshirë edhe ato të produkteve bazë. Restorantet ofrojnë shërbime cilësore, por çmimet mbeten të papërballueshme për shumë të huaj. Shpenzimet për argëtim dhe rekreacion janë gjithashtu të larta. Kinemat, teatrat dhe palestrat kanë tarifa të larta anëtarësimi, duke e bërë të vështirë për të huaj të shijojnë aktivitetet. Kostoja e kujdesit shëndetësor dhe sigurimeve shëndetësore është një tjetër faktor që rrit kostot e jetesës. Shërbimet mjekësore janë cilësore, por çmimet janë të larta dhe sigurimet nuk mbulojnë gjithçka. Çmimet e arsimit dhe shkollave ndërkombëtare janë tepër të larta. Familjet e huaja duhet të paguajnë shumë të mëdha për të siguruar një arsim cilësor për fëmijët e tyre. Taksat dhe tarifat lokale në qytetin e shtrenjtë janë ndër më të larta në botë. Këto përfshin taksat mbi pronën, të ardhurat dhe shërbimet publike, duke ndikuar drejt për drejt në koston e jetesës. Standardi i jetesës është i lartë, por cilësia e shërbimeve mbetet e pakrahasueshme. Banorët gëzojnë infrastrukturë moderne, kujdes shëndetësor të avancuar dhe arsim të shkëlqyer, por çmimet janë sfiduese për të huaj. Qyteti dallohet nga qytetet e tjera të shtrenjta për shkak të industrive të tij të zhvilluara dhe mundësive të shumta ekonomike. Megjithatë, kostoja e jetesës mbetet një sfidë e madhe për shumë njerëz. Përfitimet e jetës në këtë qytet përfshin standardin e lartë të jetesës dhe mundësitë profesionale. Nga ana tjetër, të metat përfshin koston e lartë të banimit dhe shërbimeve që mund të jenë sfiduese. Të huajt që jetojnë aty shpesh e përshkruajnë qytetin si një vend me mundësi të pafundme, por me kosto të larta. Shumë prej tyre kanë nevojë për të ardhura të larta për të mbajtur një stil jetese të rehatshëm. Banorët vendas shpesh ndjejnë barën e kostove të larta, duke përballuar sfida të përditshme. Disa prej tyre janë të detyruar të bëjnë sakrifica për të ruajtur standardin e jetesës. Masat për të ulur koston e jetesës mund të përfshijnë mbështetje sociale dhe politika të favorshme. Qeveria mund të lehtësoj barën duke subvencionuar shërbime thelbësore dhe duke kontrolluar çmimet. Roli i qeverisë është themelor. Politikat ekonomike të menduara mirë mund të ndihmojnë në stabilizimin e çmimeve dhe përmirësimin e aksesit ndaj shërbimeve bazë, duke rritur cilësinë e jetesës. Tendencat e ardhshme të çmimeve mund të ndikohen nga faktorë global dhe lokal. Një qasje proaktive ndaj zhvillimeve të tregut mund të parandalojë rritje të papritura dhe të mbajë qytetin të përballueshëm. Përfundimisht, të huajt duhet të jenë të informuar dhe të përgatitur për kostot e jetesës. Rekomandohet të planifikojnë me kujdes dhe të kërkojnë mundësi për të maksimizuar burimet e tyre financiare.